أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falënderimet janë për Allahun Xhella Xhelaluhu. O Zoti ynë, ty të lutemi na fal dhe na mëshiro, ti e më i madhi falës. Na udhëzon rrugën e drejtë, në dorën tënde është orientimi dhe udhëzimi. O Zot, ty të lutemi na begato me mirësitë dhe begatitë tua pafundme. Ti je dhuruesi i mirësive dhe i begative. Për ty janë falënderimet, o Zot i qejve dhe i tokës, se megjithse i din të gjitha, ato cilat janë të dukshme dhe ato cilat nuk duken nga sytë e krijesave. Ti je më i madhi falës dhe fal shumë. Për ty janë falënderimet, o Allah, o Zoti i qejve dhe i tokës, se me gjithë se je më i plot pushtetshmi, ti je më i drejti. Për ty janë falënderimet, o Zoti ynë, se me gjithë se je më i plot fuqishmi, ti je më i mëshirshmi. O Zot, për ty janë falënderimet, o Allah, se me gjithë se kundërshtohesh me mëkate, e me gjithë se njerëzit mohojnë përsëri të mirat e tua vazhdojnë zbresin mbi ne, ti je dhuruesi i mirësive dhe i begative. O Zoti ynë, ty të lutemi me sinqeritetin e zemrave dhe të shpirtit. Bëje fillimin e kësaj dite mirësi, mesin e saj lumturi dhe fundin e saj sukses. O Zoti, ty drejtohemi me sinqeritetin e shpirtit dhe të zemrave, me gjuhët tonat për ulësisë. O Zoti, kur mos e dëno ato tubim që mblidhet për ty. Mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë tënde. Mos i dëno ato sy që përloten nga frika prej teje ose nga dashuria për ty. Mos i dëno ato zemra cilat janë përmallura në takimin tëndo. Allah, ti je më i madhi falës, ti je më shiruesi. Eshhedu en la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë që i vetmi me drejt, dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin është vetëm Zoti i vërtet, Allahu Xhella Xhelaluhu, askush tjetër përveç ti. Wa mimma zadeni sharafen wa qadra, wa kittu bi akhmusiyya ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta ahmad li nabiyya. Ajo që më shumë ti më shtoi pozitën gjersa u ngrita lart e desh preka yjet, ishte futja ime në thënien tënde, o rob të mi, dhe fakti që ti Ahmedin e bëri profetin tim, fakti që ti o Allah më bëre mua prej muslimanve dhe më bëre mua prej besimtarve të kësaj feje të madhe, kësaj feje të bukur dhe që është feja e vetme e pranuar tek ti. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dëshmoj se i dashur i zemrave tona Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhella xhelaluhu. La ilaha illa Allah është fjala më e madhe, është fjala e fillimit dhe e përfundimit. La ilaha illa Allah, të mjafton kjo fjalë ta kalosh jetën qofsh edhe i vetëm. La ilaha illa Allah, ta kesh për nder që me këtë fjalë ta mbyllësh jetën. La ilaha illa Allah, me këtë fjalë shko edhe futu në varr i vetëm. La ilaha illa Allah, me këtë fjalë
të jesh i qetë kur dalësh për para Allahu Gjelle Gjelaluhu ditën që do t'japësh logari. Thot i madhi Zot në Kuranin famlar, shahid Allahu ennehu la ilaha illa Allahu wahdahu la ilaha illa Allahu wal melaiketu wa ulul ilmi qaimen bil qist. Vetë Allahu Gjelleshanuhu dëshmoj dëvërtetën e madhe dhe e përcaktoj qartë azi, se nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç ti, pra, përveç Allahu Gjelleshanu. Këtë e dëshmuan edhe engjujt e Zotit, krijesat e respektuara dhe krijesat e pastra pa mëkate. Këtë e dëshmuan edhe të Zotët e dijes, ulul ilmi ka imen bilqist, me dëvërtet dhe me drejt. E ti vllajim ditën që do të thush la ilahe illallah me plot bot kuptimin e kësaj fjale, duke e kuptu edhe duke e ditë atë që je duke dëshmu, dije se je duke u bashkangjit kësaj dëshmie, cilën e kanë dëshmuar vetë Zoti i qejve dhe i tokës, engjujt dhe njerëzit e dijes, pra dietarët e mëdhej. Thot Kelbi, një ditë thot erdhën tek profeti alayhi salatu wassalam dy priftrinj nga Shami. Erdhën dhe kur hynë në Medinë shikonin shenjat e qytetit dhe i thonin njëri tjetrit, ky duket sikur është qyteti. Ato vinin të verifikonin diçka që ishte shkruajtur në librat e mëparshëm për një profet të madh dhe të fundit, që do të vinte dhe do të dërgohej prej Allahut xhaleshanuhu për mbar botën. Dhe shikonin shenjat me kujdes dhe i thonin njëri tjetrit, ky më duket qenka qyteti, si pas asaj që kishin lexuar në librat e mëparshëm, në shpalljet e mëparshme hynore. Derisa afrohen dhe e shofin profetin alayhi salatu wassalam dhe e njohin nga shenjat, dhe i thon, ti je Muhamedi? I thot, po, un jam. I thon, ti je Ahmedi, i cituar në librat e mëparshëm? I thot, po, un jam. I thon, na thuaj se kush është dëshmia më e madhe që të shpalli ty Allahu Xheleshan, un shpalljen tënde pran librin tënd, cilin ta ka zbritur. I thot, dëshmia më e madhe është fjala e Allahu Xheleshanuhu, shahid Allahu ennehu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaimen bil qist. Dëshmia më e madhe është fjala e Zotit në surën Ali Imran, ajo që sapo e tham dhe e lexuam fillimin e kësaj hutbe. Vetë Zoti i gjithësisë dëshmoi se nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç Allahut. Këtë gjë e dëshmuan edhe engjujt e Allahut Xheleshanu, siç kemi thënë, janë miliarda wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Askush nuk e din numrin e sakt të ushtrive të Allahut Xheleshanu, të engjujve të Zotit, vetëm se ai. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist, dhe të Zotët e dijes janë ata cilët kur shohin mahniten, kur hulumtojnë, shikojnë dhe nuk gjejnë pra përfundim tjetër, vetëm se të thonë me gjithë shpirt dhe t'i dorëzohen kësaj fjalet madhe me zemër, la ilahe illallah. Në këtë ajet, Allahu Gjeleshanuhu tregon vlerën e dijes dhe dijetarve, si që thot edhe në ajet e tjera, wa kur rabbi zidni ilma, dhe thua jo Zoti im më shto mua diturin, el ulema warathatu el anbiya, siç thot profeti alayhi salatu wassalam në hadith vërtet, me të vërtet dietarët janë trashëgimtarët e profetëve, dhe se dija është ajo e cila ta forcon edhe më tepër besimin, është ajo e cila ty të fal siguri dhe të fal edhe bindje më të madhe ndaj krijuesit tënd Allahu xhaleshanuhu. Dija është ajo e cila të fal dinjitet. Dija është ajo e cila të bën më të mirë me Allahun edhe më të mirë me krijesat. Dija është ajo e cila të fal zbutjen e zemrës edhe të shpirtit. Dija është ajo e cila të fal vizionin që ti shikosh gjërat pra me larg pamësi dhe jo të jesh pra dritshkurtër në veprimet dhe në thënjet e tua. Shkoi dikush tek e Ameshi rahimahullah, Zoti e mëshiroft, në Kufe. Dhe një natë e dëgjon tek falej dhe e përsëriste këtë ajet madh, Allahu Gjeleshanuhu dëshmoj se nuk ka Zot tjetër që me drejt meritoj adhurimin përveç ti. Këtë e dëshmuan e njyt, këtë e dëshmuan Zotët e dijes me të vërtet dhe me bindje dhe me drejt.
La ilahe illa hu, nuk ka zot tjetër përveç ti, pra që ta meritoj adhurimin me të vërtet dhe me drejt. Dhe përsërisë këtë ajet duke u falur për Allahun Xheleshanu, kthej edhe një herë dhe thosh me veten e ti, thosh edhe unë dëshmoj atë që dëshmoj Allahu, dhe ja dërzoj zotit tim këtë dëshmi dhe ja lej amanet ati, dhe nuk ka fe tjetër të pranuar tek zoti përveç islamit. E ai i cili këtë dëshmi ja len amanet Allahu Xheleshanu dhe e thot me gjithë shpirt dhe e thot me gjithë zemër dhe për ulësi me bindje nga zemra e tij dhe nga shpirti i tij, këtë dëshmi që është dëshmia më e madhe dhe më e vërtet që mund të ekzistoj në ditën e kiametit, ditën që do të dali për para Allahu Xheleshanu, siç transmetohet nga profeti alayhi salatu wassalam, Allahu Gjelle Gjelalu do t'i thotë robi im, unë e kam marë amanetin tënë dhe unë jam ai i cili i qoj amanetet në vend më mirë se kush do tjetër. Pra ndaj futeni në gjennet robin tim për shkak të kësaj dëshmije kaqtë madhe. Inë në dine rindë Allahi l'Islam, me të vërtet, feja e vetme e pranuar të ka Allahu Gjelle Shanu është vetëm Islami. Allahu Gjelle Gjelalu hun Kuranin famlart në namsoj që tjetojmë në vend islam, namsoj që tjetojmë në vend edhe jo islam ose me shumic jo muslimane. Dhe tha qartazi dhe bukur Allahu Gjelle Shanu në Kuranin famlart, la janhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid-din. Juve Allahu Gjeleshanu nuk ju ndalon ndaj atyre cilët nuk ju luftojnë në fen tuaj, që ju të cileni mirë me ta, që ju të jeni të drejt, që ju të respektoni, pra që ju të jeni njerëz të drejt me të gjithë krijesat e Allahu Gjeleshanu, qofshin ata besimtar, qofshin ata mos besimtar, qofshin edhe prej atyre që nuk e besojnë të madhin Zot Allahu Gjeleshanu. Ama zgjedhja jote duhet jetë islami, duhet jetë feja e vërtet. Me të vërtet Zotit ka lënë dorë që të zgjedhësh, po zgjedhja e vërtet është vetëm një dhe tek ajo duhet të orientohet zgjedhja jote. Dhe pa dyshim Allahu Xheleshanu për këtë zgjedhje fal xhenetin dhe fal shpërblimet. Jeton me të vërtetën, vdes me të vërtetën dhe ringjallesh me të vërtetën, dhe pa dyshim i vërteti Allahu Xheleshanu që quhet El Haq do të të fusi pra në xhenetin, në begatinë e tij që e ka përgatitur për ata cilët besojnë. E fe ghayra dini llahi yabghuna wa lahu aslama man fis samawati wal ard. Amuz vall thot Allahu xhaleshanu, kërkojnë fe tjetër përveç fesë islamit, përveç fesë Allahu xhaleshanu, të vetmes fe të cilën pranohet tek Allahu xhaleshanu, e për Zotin është dorzuar, pra është bërë musliman, se musliman do të thotë i dorzuar ndaj Allahu Xheleshanu, është dorzuar gjithçka ka në qej edhe në tokë prej krijesave, që të gjitha i dorzohen Allahu Xheleshanu. E njeriu merr guximin që të marrë rrjedh tjetër përveç rrjedhës të cilën kanë marrë të gjithë krijesat që i krijoi Allahu Xheleshanu. Thot Qatade komentuesi i Kuranit, thot muslimani besimtari i vërtet është ai i cili i dorëzohet Allahu Xheleshanu me dëshirë dhe me bindje. E don Allahun dhe i dorëzohet. E ka frikë dënimin e Allahu Xheleshanu dhe i dorëzohet. Jo si dikush që thotë që unë nuk e adhuroj Allahun Xheleshanu dhe nuk e du Zotin për shkak të xhenetit dhe nuk i shmangem mëkateve dhe gjunaeve për shkak se kam frikë xhehenemin. Absolutisht, të gjitha këto janë të vërteta. Siç kanë thënë Allahu Xheleshanu për profetët e ti, ata cilët pra ne i dërguam, profetët e Allahu Xheleshanu, e adhuronin Zotin me dashuri dhe me frik, e adhuronin Zotin me shprez dhe me frik, i kena jetet qartat Kuranit famlar, si qëtote Allahu Xheleshanu në Kuranin famlar gjithashtu, ja e juhel ledhine amenu, ku enfusekum u ehlikum nara, o ju që keni besuar, ruani vetë vetet e juja dhe familjet e juja nga zjarri i xhehenemit. Sikur mos ishte pra kjo gjë diçka që ne duhet ta kemi parasysh në adhurimet tona dhe në largimin nga e keqja, atëherë pse do e tregonte Allahu Xheleshanu? Dikush futet në filozofi prej sekteve të humbura islame dhe prej njerëzve që kanë besimet e devijuara dhe na hiqen sikur e dun fort Allahun Xheleshanu edhe sikur janë më të devotshëm se tjerët, ndërkohë që po dun me dalë edhe më të devotshëm se profetët e Allahut Xheleshanu, Zotin e ruajt. Se njeriu kur devijo nuk e shef më dhe nuk i bë më syni dritë, pastaj por se fillon thot prallla me gojën e tij, edhe ato që thot kanë frikë se nuk i beso as vetë Zotin e ruajt.
Thot Ebu Hurejre radiallahu anhu si që transmiton, i tha dikush profetit alejhi salatu e selam, ja Resul Allah, o i dërguari Allahut, men es adun nasi be shefaati ke jo me l'kijama, kush është njeriu që më stepërmi do të përfitoj prej ndërmjetësimit të nditën e gjykimit, nditën që do dalim para Allahut Gjeleshanhu, është një moment në cilin dhe gjithë krijesat, të gjithë krijesat kanë nevoj për ndërmjetësim, dhe këtë ndërmjetësim do të marri vetëm profeti alejhi salatu e selam, është pozit që Allahu Gjeleshanu ja falja ti midis gjithë profetve tjerë dhe midis gjithë krijesave. E njeriu që më stepërmi do të përfitoj nga ndërmjetësimi i profetit alejhi salatu e selam, ndërmjetësim të cilin e ligjëroi vetë Allahu dhe e lejoi Allahu, kush do me kalu për tek Allahu Gjeleshanu për mfaljen e Allahu duhet kaloj ke ndërmjetësimi profetit sallallahu alejhi salam ditën e gjykimit. Vetë Zoti e ligjëroi dhe vetë Zoti ja dha këtë gradë dhe këtë pozitë. A i cili më stepërmi do të përfitoj nga profeti alejhi salatu wassalam, pra nga ndërmjetësimi i profetit alejhi salatu wassalam, thot i dërguari Allahut, men kale la ilahe illa Allah mukhlisan min qalbi, është a i cili me sinceritet edhe me shpirt e thot fjallën la ilahe illa Allah, me bindje se nuk ka zot tjetër që ta meritoj adhurimin përveç Allahut, dhe këtë mundohet që ta bëjë sistem jetese, ta ketë pra parim në jetën e vetë, dhe kur nuk e shet këtë fjallë, asë një fjalë nuk është më e madhe se kjo fjalë. A i e din këtë çështje dhe e din që kjo është dëshmia më e madhe. Dhe kur ja thot goja fjalën la ilahe illallah, atë që e kanë shpirt edhe në zemër, nuk merret me fjalë të pista, nuk merret me shpifje, nuk merret me dëshmi të rrejshme, nuk merret pra me fjalë të ndyta, nuk merret me mashtrime, nuk merret me duke ngrën haramin, nuk merret duke prek hakun e tjerëve dhe drejtës, sepse fjala la ilahe illallah nuk i lejon këtë gjëra dhe nuk të orienton për tek këtë gjëra, madje ajo i ndalon zullumet dhe padrejtësitë. Tek Imam Buhariu Abdullah ibn Amri transmeton, është pyetur profeti alayhi salatu wassalam dhe i kanë thënë, ja Resul Allah, ejul islami khair, shikoni pra kush është feja, shikoni se çfarë do thot Islam përveç asaj që tham pra fjala la ilahe illallah. Thot o i dërguari Allahut, kush është Islami më i mirë, si ta kuptojmë pra më së miri Islamin, me çfarë veprash përkthehet ai? Dhe i thot profeti alayhi salatu wassalam, an tut'im at'am wa tuqri as-salam ala man arafta wa man lam ta'rif, që t'japësh ushqim për të varfrin. A ke dhënë ai ushqim për të varfrin? A ke nimun ai herë në një që është nevojë? Dhe t'japësh selamin, ti përcjellësh selamin atij që njeh dhe atij që nuk njeh prej besimtarve. Shpërndaje selamin, se kjo është profet, kjo është porosia e profetit alayhi salatu wassalam në kuptimin e Islamit. Imam Ahmedi tregon nga Ebu Hurejre në hadith, thot profeti alayhi salatu wassalam ka thënë, ditën e gjykimit kur njeriu dali përpara Allahut xhaleshanuhu, të gjithë veprat e mira që ka vepruar do të mundohen ti ndërmjetësojnë atij përpara Zotit, dhe ndërmjet gjithë veprave që ndërmjetësojnë pra dhe ai gradualisht lehtësohet dhe lehtësohet përpara Allahut xhaleshanuhu, është diçka që quhet Islam. Është diçka që quhet Islam dhe kjo është vepra e cila do të dali përpara Allahut xhaleshanuhu dhe do të thotë, ja Rabbi, ente selam wa ana al-islam. O Zot, ti je paqe, je selam, je paqe, dhe un jam Islami, dhe un jam feja jote o Allah, dhe ndërmjetson pra për robin para Allahu xhaleshanuhu derisa me lejen e Zotit ta fusi xhenetet e begata. Thot ka thënë Allahu xhaleshanuhu, thot Allahu xhaleshanuhu, ti je me mirësi sot, me ty jap dhe me ty dënoj pra. Nëse je musliman do të t'japi Allahu xhaleshanuhu, nëse nuk e hyn këtë fetë madhe, atëherë mos prit mirësi ditën që do dalësh para Allahu xhaleshanuhu, Zoti na ruaj, sepse Allahu thot në Kur'anin famlar, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, dai i cili kërkon fe tjetër përveç fesë islame, me cilën të mbaj lidhjen dhe marrëdhënien me Allahun xhaleshanuhu, le ta di se nuk do t'i pranohet atij çdo lloj feje tjetër qoftë ajo përveç Islamit, ai në ditën që do dali para Allahut xhaleshanuhu në ahiret do të jetë prej të humburve. Zoti na ruajt. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin.
wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi al-amin nabina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Vlezrit e mi dhe motra muslimane, duke par vlerën e fes Allahu Gjeleshanu dhe se gjdo gjë njetën e njeri u cilët rrëth dëshmis madhe la ilahi lëllah, pra që është qelsi i kësaj fejet madhe, qelsi i besimit. Atëherë kuptoje vlajime dhe motraime se dhurata më e madhe që mund t'i falësh dikujt ose mund bësh për dika është pikrisht t'i mësosh fjallën la ilahe illallah dhe t'i mësosh fejnë islame, t'i mësosh se si t'i njofi dhe vërtetën më të madhe pra Allahun Gjeleshanu, t'i hapësh sytë, t'i hapësh vizionin, t'i hapësh shikimin. E pa dyshim profeti alejhi salatu e selam për këtë gjë thot, a i cili udhëzon një njeri me lejnë Allahu Gjeleshanu për një islam, është më e mirë për te se sa gjithë dynjaja dhe qarë kante. Është më e mirë për këtë person, tek Allahu Gjeleshanu, se sa gjithë dynjaja, komplet pronat e dynjase dhe pasurit e kësaj bote dhe qfarë kante. Me t'i falë, sot je njeri u më i pasur. E nëse do të bëhesh sebeb që një person të udhëzohet në fenë islamë, atëherë imagjino je akoma më mirë se sa më i pasur i cili ka gjithë botën. Ky është kuptimi i fjalës së profetit alayhi salatu wassalam. Lum për atë cilin udhëzon për tek e mira, lum për atë cilin udhëzon për tek besimi në Allahun xheleshanu, lum për atë cilin i tërheq njerëzit me mirësi dhe me butësi nga bota e humbjes dhe devijimit për botën e besimit dhe botën e të vërtetës dhe botën e drejtimit duhur. Lum për atë cilin i largon njerëzit me mirësi dhe me butësi dhe me argumente dhe fakte nga besimet e kota, të cilat Zoti nuk i fal kur dhe i qon për tek besimi pra i vërtet për tek Allahu Gjeleshanuhu. E lusë Allahu Gjeleshanuhu që të na fali ne, t'i fali dhe gjithë besimtarët dhe besimtarët, t'i fali prindit tanë, amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba wa yanhani lil fahshai wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju nderoj. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah.